të kjo marja se bejveve dhe ta aktualizojmë pak. Në ditën e sotme të deportojmë në treg ku përcaktohen vlerat, tregu ndoshta prej rregullat e lojës prej dikujt tjetër, është e vështirë dhe ndonjëherë na bën sikur të tërhiqem dhe të mos hym fare. A duhet kjo? Na jepni disa këshilla se si të deportojmë në tregun aktual? E para që do të kisha këshillu është me kuptu sa të mundi më më njërë, së po thamë me mëri profesionalizëm në këtë pikë, por sa më shumë me kuptu regullat islame në aspektin e besimit, si që përmenda une, se që ka thot islami për tash për biznesin, po thamë më mirë se sa për tregtim. Në fillim e përmendëm këtë pikë. Në manë me kuptu sa më mirë në aspektin e akides, e besimit islam, se risko është ndorët Allahu të Zogjel, para se me kriju njërën, Zotë e ka caktu riskun, pasërja është vetëm Allahu të Zogjel, nuk është as kuj tjetër, riskun Zotë i Zogjel, ja jep njërjot për të sprovu, riskun nëse ti e ke si dush me shfrydzu, ti e shi pasur, nuk është në kundrështim e regullat e islame, nuk ka detyrimi Zotë e Zogjel i dhru me zdo pasonik edhe i pajtu me zdo fukara, ti kuptojmë jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sahabëve, ajetet se ka shumë ajete rreth tregtis. Aspektin fetar të pasurohemi, që shpirti jonë të jetë i qetë, të jetë i mbushur edhe i fortifikuar me argumentet fesë, që kur të hymë pastaj në lojnë, e përditshme, në lojnë që është lojë e egër, neve me qanë shumë stabil, shumë qetë, edhe mësë mi marrë me siklet që shi marrën sot tregtarët dhe biznismend, bizneset e tyne, ku ne shofim, dhe më thanë që po të regojnë nga përvoja që mbjen menajt me kove të fundit ose viteve të fundit, me shumë njerëz me pasurit dhe më thanë maramense, kështu po thanë milion që, unë nuk ja u kam lakmi asë edhe një sekanda tyne për shka këtë stresit të cilin e bajnë shumica për e tyre, nuk tham kretë, elhamdullak ka njerës që i kanë stabilizu gjanat, por nga anë e jashtë me shpesh në e shofim, si kur të jemin afer tyre dhe nga mrenda t'i dime dhe problemet dhe streset, atër nuk do t'ja kishmi marë lakmi atë makinë ose atë pasuri ose atë shtëpi.